Ka nisur herët në mëngjes turi drejt Shqipërisë Veriut për trashëgimtarin e fronit mbretëror Leka Zogu. Në masa të larta sigurie, Zogu dhe familjarët e tij, bashkëshortja Suzan dhe i biri princi Leka, janë përcjell drejt burrelit. Gjatë rrugës kombëtare, vargu të gjatë të makinave të oborrit mbretëror i janë bashkuar për krahas të monarkisë nga Laçi, Miloti dhe fshatra për rreth. Trashëgimtari i fronit mbretëror shqiptar Leka Zogu ka përshëndetur për krahasit e tij dhe i ka falendruar për mikpritjen. Në liçenet e Ulzës ishte ndalesa e parë turistike për trashëgimtarët Ahmet Zogut. Në hyrje të burrelit, qytetarët të shumtë kanë hedhur parrulla për bashkimin e trojeve shqiptare dhe për vendosjen e monarkisë. Në mitingun e organizuar në sheshin kryesor të qytetit, Leka Zogu i ftoi bashkëpatriotët e tij të punojnë së bashku për të mirën e Shqipërisë. Neve jemi këtu në Shqipëri si familje, do të jetojmë bashkë me ju edhe do t'ju shohim shpesh, se do kthehemi jo një herë, po shumë herë këtu në vot. Dashuria e kombit na ka shty me ardhë në momente të vështira. Por dashuria e matit, ku i kemi rajat, është edhe diçka që na shtyn e do të na shtyje vazhdimisht. Pas takimit me pushtetarët lokal të matit, trashëgimtarët e familjes mbretërore dhe drejtuesit e partisë të vizja e legalitetit kanë vizituar fshatin Burgajet, aty ku prehen eshtrat e paraardhësve të Ahmet Zogut. Një kurorë me lule dhe në varresa dhe Leka Zogu ka shkelur për herë të parë të kaluarën e prindërve të tij. Për tashmën e këtij kombi do të bashkëpunojmë të gjithë bashkut, se nuk ka një arsye tjetër vetëm ajo që jep nga djersa e nga krahu i shqiptarit. Po ne, Matjan, sidomos, kemi rrahet e thella në këtë vend. Edhe shpia ime, si shpia të tuja, kanë 500 e sa vjetë që i kanë rajat këto. E do të vazhdojnë me i pas dhe i sa të dishoni ju. Unë jam këto në mes të jush me mërdneshën Suzan, me princin Leka, edhe jam në mes të jush me ju dhonë besën. Si që ka kërkua i Zotni. Po, do të lidhim besën për një Shqipëni të ashme, një kombë të bashkum. Ndërkohë, turi në për Shqipëri, pretendetit për fronin mbretëror shqiptar Leka Zogu do të vijojë me shkodrën dhe me rrethet të tjera të vendit.